Akuzat që kreu i PD-s Lurzim Basha hodhi për ramën se po tenton të vendos në krye të bashkisë Durrës Milva Ekonomin për të firmosur kontratën për inceneratorët. Rama tha se sot do të publikoj dokumentet të cilat janë arsyeja e vërtet se pse Basha është i mërzitur. Madje nuk ka kursyer as batutat se do shumë lulin, por që ka nevoj për një shuplak një herë në muaj. Pse është i shqetësuar Luli? Dhe pse vërtet? Nuk jenë keqë për Lulin, po e dua shumë, po na i shpull një herë muaj, kur e meriton, duhet t'ja japësh, sepse është kusht i dashurisë, kusht të rrehë të